Është zhvilluar në Tiranë në stadiumin Qemal Stafa kampionati kombëtar individual i atletikës për salla të mbyllura. Në të morën pjesë atlet nga 8 ekipe nga Shqipëria: Skënderbeu, Elbasani, Teuta, Vllaznia, Tirana, Partizani, Dinamo e Mjeshtria Sportive Durrës dhe atlet nga 3 ekipe nga Kosova, Llapi e Rogana. Garat u zhvilluan me rivalitet, edhe pse në rreshtet e vazhdueshme të shiut. Garat e këtij kampionati kanë një rëndësi të veçantë, pasi në bazë të pikëve që do të marrin atletët, do të vendoset dhe pjesëmarrja e tyre në kampionatin ballkanik për sallat e mbyllura që do të zhvillohet në Stamboll. Në përfundim të garave të këtij kampionati, sportistja më e mirë për femra u shpall Olgerta Gjulapi e Skënderbeut, e cila doli fituese në garën e 60 metrave me kohën 7 sekonda e 87/100. Ndërsa për meshkuj, atleti më i mirë u shpall Bajram Muçaj i Vllaznisë, i cili doli fitues në dy gara, në 60 metra me kohën 7 sekonda e 05/100 dhe 60 metra me pengesa me kohën 8 sekonda e 27/100. Atleti talentuar i Vllaznisë, Izmir Smalaj, ka dalë fitues në tre hapësh me rezultatin 15 metra 15 cm, ndërsa në kërcimin së gjati trajneri i tij është detyruar të tërheq nga gara për shkak se pista ishte tepër e lagur dhe atleti mund të dëmtohej. Ndërkohë që rezultatin e dy kërcimeve të para, atleti Smalaj e kishte tepër të lartë deri në 8 metra. Në garën e 1500 metrave në vend të parë u rendit Graciano Dhima i Partizanit me kohën 4 minuta 23 sekonda e 61/100. Edhe në garën e 400 metrave spikati kampionja Brigjilda Qosja e Tiranës, e cila dha kohën 1 minutë 02 sekonda. Atletët miq nga Kosova arritën të fitojnë një garë me anë të Luljeta Shalës në 1500 metra, e cila dha kohën 5 minuta e 04 sekonda.